Hajde t'ju tregoj që është me bo këtë lotus cheesecake që e kom bo për ditëlindjet e. Është cheesecake më e shishmja që e kom provu na herë. Për shtresën e poshtme na duhen 200 gram miell, 50 gram sheqer, gjys pak o plor për pjekurina, një sheqer vanil, 80 gram buter ose gjallë, edhe një vezë. I përzin mirë. Veç pak miell, shkojnë ato e hap. Na duhet një formë me 1 letër për pjekurina. Këtë rrethin e bojna pak me vaj ulliri. Po e qes në formë. E hapi me dorë. Do këtë çdo diçka. E mlon me diçka edhe e lëm për pak kohë frigorifer. Tortën e ditëlindjes kësaj herë kom e qit vet, se po du më jap shumë dashni edhe ëmbëlsi njerëzve që i kom ofër me mutja u kisha jap krejtve kanë një copë torte, po nuk po ka mundësi. Për me bo kremin në mes na duhen 2 kese puding, 500 ml qumsht, ama fillim i qet veç pak doluk për me tret pudingun. Edhe 150 gram sheqer. Përzina derisa e treti mirë. Këtë recet ma ka tregu Hana, është një familjare jonja i bën torte tepër të mira. Kështu që thank you Hana. Qumshtin që ka mbete qesëm me uzi. E hekim prej nxehtësisë dhe e tretëm pudingun. Vazhdojmë me vlojmë prapë në temperaturë të ulët, e largojmë prapë nxehtësisë dhe i shtojna ajkën ose kreme fresh edhe e përzim krejt bashkë. Shtresën e poshtme e shpon me piron edhe krejt masën e shfrazim to. Edhe në furrën që e kena nxjerr 175 gradë, pak më herët, e shtime u pjeku për rreth 1 orë. Për me bot topping ose shtresën për mi na duhet ky lotus biscoff krem. Për me shkriun po e shtin ujë në nxehtë që e kom vlu. Edhe keksat janë pi brendit njëjt lotus biscoff. I bluj do se mduan për macanej. Çfarë që shuvo? E marrim kremën që e kena shkri, isim torte. E shpërndojna pak me luk. Masi që është stofe dekoron me keksa që shkiqe edhe e lën në frigorifer deri nesër. Edhe që tortja. Nëse e provoni, ju boft mirë.